Ledjana e nxjerr të palarat Olsa Muhamedit, zbardh prapa skenat e programit. Ledjana Prenga, konkurrentja, ka konfirmuar atë çfarë publiku dyshon prej kohër se asgjë nuk ka qenë reale në ato emision. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjithçka ka funksionuar me skenare, duke nxjerr keq disa prej konkurrentëve. Një çë të tillë duket se ka ndodhur edhe me Ledjanën, e cila ka folur pa dorashka. Ajo ka folur për një situatë pasi ka dalë nga emisioni dhe në kohën që është zhvilluar për mbledhja, ajo nuk është ftuar nga produksioni. Në vend se të isha unë prezente dhe të bëja përballje me Mevlanin, produksioni zgjedh që të ftoj Antonelën dhe të bëj një përballje me Mevlanin. Unë jam tërhequr plotësisht, sepse ata të dy kurrë nuk i kanë mbyllur marrëdhëniet me njëri tjetrin. Çdo gjë ne kemi bërë ka qenë reale, të paktën për mua si Ledjan. Zënkat që jam bërë, unë i kam përjetuar vërtet keq, është shprehur ajo mes të tjerash.